A kupton? E unë e mori not, pse do me Po përçan? Normal, po normal, se nuk është, ku e di ti? Kjo është në muhabeti këtyre. Ku e di ti se këto tre ndoshta nuk janë dakord? Unë me Ku e di ti Kristin, se unë me Greta dhe Kristin, Selin? unë me Kristin, Ku e dim ne? Është dy shumë se shumë. Jam zonë që në fillim me Kristin, jena kap për lojë. Se unë me taku nesër jashtë nuk kam të zonë me të, se s'jam budalla. Po këtu. Atëherë, Mateo mu më filloi atë notë që kam ardhur në orën 5 mëngjesit, do flesha gjumun, i tha Mirit, ishte zonë me Mirin, kjo, kupton? I tha Mirit: "Kam për të nxjerr jashtë për javë ty me gjithë Florin, nga hiçi, kur erdhon. Nuk të rajon." Kush i tha kë? I tha Mateo Mirit. "Do të nxjerr nga loja për javë ty me gjithë Florin." Unë dola nga hiçi. Unë sa pa të ardhë atë notë, a kupton? Ti erdhi notë se u takova unë me Mirin, ku je vllaja ne, ke parasysh kështu. Takim. Po e di, edhe Miri po të thonte ty që ti, a e dini kush është ky e këte janë ndej. Po. Edhe kështu nisi si loj. Edhe pasaj, qa Po e di ndodhi? atë pjesë, kam Qa ndodhi? Isha kundra Krisit. Unë du me di gjëra që s'kam pa. Isha kundra Krisit. Tash ideja është që këtu, që të kuptosh strategjinë e këtyre, duhet mi pa mirë si e kanë strategjinë. Se ç'a bëjnë ata folin për cepa. Jemi ne të dy këtu. Këto si jepen në prime, këto i sheh vetëm televizioni. E ne bëjmë i kurth tash ne, hajde se do ja bëjmë Krisit, do t'i morim rrobat me gjithë valixhën, t'ja hudhim ke pishina. Po. Kështu bëjnë këta. Po, Kështu skenash. patjetër, po. Ose skenën, siç e boni Angelo Ilirit me të bërti.